2500 është numri I invalidëve të punës për bashkinë Durrës që nga viti 2019, një kategori që në përditshmëri përballet me një zinxhir problematikash. Kryetari I Shoqatës së Invalidëve të Punës Durrës, Abdullah Delialisi, shprehet për Adrianet se për një periudhë kohore prej 7 muajsh nuk është zbatuar për ta ligji numër 7889 për lëvizjen pa pagesë në transportin urban qytetas dhe ndërqytetas. Problematika ka filluar nga korriku I vitit 2020 që nuk zbatohesh në për autobusat urbane. Edhe interurbane, ligji 7889 për lëvizjen falas të invalidëve të punës në autobuza. Normalisht ato kishin pretendimet e veta, unë kam kontaktu gojarisht me ta, kishin pretendimet e veta për atë pjesë që duhet I financonte bashkia kompanitë të transportit lidhje me lëvizjen e invalidëve. Pa ishte çështje midis bashkisë dhe kompanive të transportit. Nuk ishte çështje midis invalidëve. Në fund fundit invalidët kërkoshin zbatimin e ligjit për transportin, që për statusin e invalidit punës, të cilët duhet të udhtoheshin pa parë. Ato janë hallëxhi, të cilët mund të shkoshin edhe për me bëj një dializë, një rezonancë ku ta dijon gjëra të tjera për të vizituar në spital dhe në këtë kohë ka pas shumë probleme përplasje midis invalidëve dhe faturinave në transportin publik. Unë kam shkruajtur disa herë, do të thonë këtu kam një shkresë që kam dërguar me një mëtinanti, ku bëj fjalë Ministria Financës, Ministria Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale, Ministria e Transportit Belinda Balluku, Ministri të Brendshëm Sander Leshi dhe përdjeni dhe Kryeministrit Edi Rama. Kam kontaktuar edhe me kryetaren e bashkisë, e cila gjende me vend shqetësimin tonë, por në të njëjtën kohë gjende me vend edhe shqetësimin e tyre. Me gjithë ndërhyrjen time që shqetësimi I tyre është një ranë dhe mund të kenë drejt, por invalidët nuk ka që duhet ajo punë, do të thënë. Duhet të respektimin e ligjit. Më së fundi, kryetarja bashkisë, me shkresën të datës 1/10/2020, ju drejtu kompanive, në të cilët I drejtohet që në qoftë se nuk do të respektoni ligjin për invalidët, do të iqet licenca. Në zbatim të kësaj, kam kontaktuar me policinë bashkiake, edhe aty ka pas disa herë, do të thënë, I ka thritë, I ka bë, por rezistenca ka qenë madhe. Më së fundi, u gjetë gjuha, dhe I përshëndese dhe kompanitë e transportit, që invalidët I lejnë hallin e vetë, ti morin të në zbatim të ligjit, dhe sot e kësaj dite po vazhdojnë rregullisht, dhe invalidët janë të kënaqur edhe me përpjekjen tonë, por edhe me atë të atyre. Ka raste të veçanta që ndodhë në një nga faturinot, I përplaset me invalidët, jo pranohet, jo s'pranohet. Por faktikisht është kjo letra kryetares bashkisë, që I është drejtuar aty në për zbatimin e ligjit në transportin. Ndërkohë, pagesa prej 1000 lekë është të rinë në formën e përkrajes sociale për këtë kategori që ndron prej vitesh e pandryshuar, një vlerë qesharake krahasuar me vendet e tjera të rajonit dhe më gjerë. Problemi tjetër shqetësues si invalidëve është që ajo 10.000 lekë ose 1000 lekë të reja e përkrajes sociale që ka kaq vjet që është vendosur, kanë pritur që ajo të ndryshojë. Do të thonë sepse në vendet fqinj tonat kjo pjesa për krajet sociale që jep shteti për invalidët, për vetë pjesës pensionit, është 94 euro në Maqedoni dhe 97 euro në Malzi. S'po përmend vendet e Europës, kur është 200 euro dhe në Gjermani është 400 euro. Ne morim vetëm 1000 lekë. Dhe kam pritur invalidët në gjithë të vite që kjo të shtohet. Të paktën do thonë të shkoj ke 3000 lekë, 3. Që nuk është një ndime madhe, por diçka është për invalidët. Dhe nuk është bërë asgjë. Po ka pas dhënë një fjalë kryeministri për këtë punë, për të rritë paktën me 1000 lekë, për të bërë 2000 lekë, megjithatë deri sot nuk ka ndodhur. Invalidët e punës janë ata persona të cilët janë aksidentuar në punë, janë të sëmurë nga sëmundje profesionale ose sëmundje të ndryshme dhe përfitojnë pension invaliditetin nga sistemi sigurimeve shoqërore.